Tani do të ndiqni emisionin e famshëm Mozaik me humor pa muzikë. Tajene, mos e ndi sakmakun. Kujdes zemra se do grisësh pëturret. Kujdes. Jo, nuk i ke gris ta mamë, dhe i qik. Ati, tani gris. Po e di se në gjënë fantomasit. Po normale se unë, unë, unë jam më. Zemra, shiko që të kam blerë, iPhone 6-ën. Shpresoj tjetë kundra ujtë, shpirti. Igu parke. O tini, hape derën se di që e brënda. Shit dreqi. O tini, hape derën se vjen era salam. Hape se do hy nga qatia. Hape dushin i moj. O, qa relaxi kuj hidromasaj, jo vla. O, ku pas kam qënë. Hajde tani, shpet, masaj, shpet. O, qa jetë, haj. Prit këthem qik dalj, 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 vazhdo tani nga mrapa, haj. Tota, haj! Ja trafiku që pas ka sot marë burit. Ku do dalosht i vlat e zoguzi? Ti do ma kalosht mua menusen, he? Valje e qiftit, të trezgojn! Fitoj Gjermani Milale! Hajde për hajër! Sa ta mbaj? Mbaj, mbaj dhe pak, sa të ndizë drita. Ja, fix, lëre. E, me lësho të thashër se jam furtun fare jam. Me lësho të thashër, se di si të rotoja po jo. Po me lësho se me lodhe që në ajer e buri dhe, me lësho të thashër. O, që nga podi belaja, kam tre orë që rotoj në ajer. Po, kot pastro në lumas se do të bëj klasën, kot. E, mirë, mirë, pastro, pastro. Klasën kam për të të bërë, prap. Na. Ma doli vez. Që nga pull. Që nga pull për së të balit. Do shumë përpjekje kjo gjëja, po shi. E kalova. Ose e kalova, mos mëre. Ose i fëtot që qenga. Ngullje goshte. Ja, erda se mbarova edhe një lopat nga. Mja prit qik. He, po të thash që një lopat kisha. Hop, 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 hop. Që më pizkojore! Mos, si arove me vesh zhaketin i tun? Kësë është ushtrim për meshkuj. Të thash? Uj, dhe për kuj. As kjo së shloj për meshkuj. Ku është thaj që së shloj për meshkuj? Na, kave këtu, na të. Nga shala në shali! Fajt!